Për 18 vite e ushtroi profesionin e konduktorit. E përgjatë këtyre viteve Hasan Osmani takoi shumë udhëtar që shfrytëzuan trenin për të udhëtuar, por jo të gjithë ishin të qetë e të sjellshëm. Me disa prej tyre pati edhe konflikte. Ka ndodhë, më nasë të dhe neve, këna pas kërsnine, shkak që mës bagis, shqipë të lifore që zdojnë me ta pagu biletën. E si pasoj e kësaj, por edhe dëmtimeve që po u bëhen, trenave nga jashtë ndërmarja trenkos, po shfaqë nevojen që në tre linjat e udhëtimeve të punoj edhe një zyrtar policor. Në vazhdimësi edhe në takimet që i ka pot përfasus menaxhmentit me policinë e Kosovës, është të kemë një asistencë në tren, ose në rast se nuk mundemi në tren, në prestacion e korridore të kemë policia, që jenë ma ofër në rastet kur kemi probleme me autor që nuk paguin, po dhe në rastet kur dëmtohen vagonat. Por kjo kërkes e tyre nuk u realizua nga policia e Kosovës. Si pas tyne, ka munges të stafit për me bo një angazhim të regullt në tren. Numëri nuk është që kështë doshtë që në numëri madhi i policisë në tren, kështë mjaftu një policë në tren që me pat një sigurimat madhe. Edhe në policinë e Kosovës e pranojnë se kjo nuk mund të bëhet. Për mes telefonit zëdhen si Baki Keljani, i tha Keljani se ajo që përkërkon trenkos nuk mund të realizohet në baza ditore, mirë poshtoj se janë në dispozicion të tyre për qëfar do rasti. Me gjitha të udhëtarët po e shohin të nevojshme pranin e policis edhe për arsye tjera. Po bojnë dohër drogë shkotisht, që se fargjane, do të me kontrolua policia, që të punë të këqia po përdojnë. Si pas tyre, prania e policisë në për trena vërejet në për vendet e zhvilluara. Në vendet për e ndibore ka dhe hape policë. Unë e vetë në frontë të isa para një viti, atje dhe kune ki policinë. Rëth 500.000 udhëtarë në vete shfrytëzojnë tri linjat e transportit hekurudhor, të cilat nga Prishtina destinacion Kampejën, Hanin e Elezit dhe Shkupin.